Nga koalicioni PDK-AK Nisma-Kosov janë optimistë se java e ardhshme mund të jetë me zhvillime pozitive për krijimin e institucioneve të reja. Pal Lekaj, deputeti Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ka thënë se kjo mund të ndodhë pasi ka pasur reflektim të një spektri politik parlamentar. Java që po vjen dhe reflektimi pozitiv i një pjese të spektrit politik parlamentar, besojmë që do të jetë me zhvillime pozitive në kuptim të bërjes së institucioneve të reja, ka thënë deputeti Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Lekaj ka deklaruar se disa parti, duke aluduar në vetvendosjen dhe lidhjen demokratike të Kosovës, se kanë shfrytzuar kandidatin për kryetar të kuvendit, duke vonuar sipas tij qëllimshëm zgjedhjen e qeverisë. Ata kanë dashur që duke shfrytzuar një pikë të dobët në këtë drejtim, atë të refuzimit të kandidaturës së koalicionit ton për kryetar kuvendi, kanë vonuar qëllimshëm zgjedhjen e qeverisë dhe vazhdimin e punëve të shumta që e presin Kosovën. Pra nuk e kanë pasur as të voglën përgjegjësi që ta ndihmojnë procesin, duke mos pranuar se kryetari i kuvendit i takon Panit, ka thënë Pal Lekaj. Deputeti i Panit ka thënë se këto parti kanë dashur që të përfitojnë në aspektin elektoral, por që e kanë dëmtuar të ardhmen e vendit. Enver Hoxhaj ditë më parë në seancën e kuvendit deklaroi se koalicionit Pan i duhen afro 2 javë për të siguruar votat për kryetarin e kuvendit, ndërsa kandidati për kryeministër Ramush Haradinaj ka thënë vazhdimisht se votat për qeverinë ka të siguruara.